Por në emër të fakteve, dhe kjo nuk është për autorin e akuzës, është për ju të gjithë. Imaginoni, ka disa kohë që është ngulur në opinion ideja që ne kemi humbur arbitrazhe. Ka disa kohë. Madje një pjesë e njerëzve mendojnë që ne i kemi paguar dhe parat e humbjeve. Po ju çfarë bëni ju? Gazetarët dhe media çfarë bëni? Pse nuk shikoni a është e vërtet kjo? Sepse proceset mbarojnë kur mbarojnë, jo kur janë në mes. Dhe deri më sot që flasim, tani që flasim, të pakën deri përpara kësaj mbledhje, nuk kemi ne asnjë proces në arbitrazh të përfunduar ku ne të kemi humbur. Nuk kemi, thjesht nuk kemi. Dhe kemi skuadra të përbashkëta të avokatuës shtetit dhe të avokatët huaj që punojnë për të zbrapsur këto vendime që janë të natyrës paraprake. Se mirë ata që e kanë detyrë ndaj një populli të tërë që mos ja kërcasin kokoshkës, po të paktën ju duhet të bëni verifikime dhe të ndihmoni publikun që mos mbytet çdo ditë në llumin e gjysmën vërtetave, të cilat jo më kot kanë thënë ata që kanë qënë më të mëndshur se ne, janë gënjeshtrat më të mëdha. Kemi fituar arbitrazhe, po, kjo është e vërtet, procesin arbitrazhe. Po nuk kemi humbur arbitrazhe deri tani që po flasim. Asnjë prej këtyre arbitrazheve që diskutohen. Asë edhe një. Dhe vazhdojmë përpjekjet në rrugë legale për t'i zbrapsur vendimet paraprake. Dhe ka dhe një rregull tjetër të artë dhe ligjërisht të detyrueshëm për çdo shtet që është në arbitrazh, që nuk duhet bëj komente. Për sa kohë vendimi nuk është i formës përfundimtare. Nuk duhet bëj komente, sepse çdo koment konsiderohet shkelje e procesit të rregull gjyqësor. Tani llogariteni vetë autorin me këtë fakt dhe imagjinoni se sa shumë e ka mendjen ke Shqipëria, po e lëm me kaq se nuk dua të hy më thellë sot në respekt të atë sa që thash.